logjik të drejtë, Komisioni Rimore nuk do kemi më në kuvend njërë. Se kjo është qartë. Duke parë sjellën e mazhorancës gjatë muajve, po edhe viteve të fundit, kjo nuk është surprizë. Kjo absolutisht. Ajo sot e mbani mend pak muajin e parë, vitin e kaluar, mos gaboj, që u desh ndërhyrja ambasadës amerikane që të zgjatet afati i Komisionit Hetimor për Incinerator dhe të binden autoritetet që nga kryeministri, zëvendës kryeministri gjithë në radhë, që të shkojnë në Komisionin Hetimor sepse deri në atë moment nuk ishte fare funksional, nuk pranonte asnjë dëshmitar që shkonte aty. Pra, edhe për një drejtë, siç e tha Zoe Salani, kushtetuese e opozitës, që është një Komision Hetimor, në fund fundi nuk kurse jep verdikte penale, ai bën kontrole, pastaj kur gjen shkelje i dërzon prokurori dhe ka një disa hallka institucione që merren me këtë punë. Do të thonë, këta edhe këto e kanë ndaluar, pra unë besoj që jo se është e tepërt, po nuk pritet pra që të ketë një reflektim, si thua, nga përgjegjësi që e ka futur parlamentin në krizë, gjatë muajve të fundit, gjatë viteve të fundit, ketë një reflektim dhe më në fund. Nga ana tjetër do të pranojmë që ka një krizë të ulur këmkryq në opozitë dhe patjetër që mazhoranca tenton në mënyrë ligjore dhe ekstra ligjore ndoshta ose të moralshme, të ndershme ose të pandershme në kampanjën politike. Është krizë opozitës apo është krizë? Kjo ndikon. Është krizë opozitës apo është opozita në aksionet e vet apo përpiqet? Edhe kur ka qenë opozita e bashkuar, edhe unike, patjetër që e drejta saj, për komisionet e morën interpelanca dhe komisione të tjera ka qenë edhe për reformën zgjedhore, edhe për komisionin e reformës zgjedhore. Unë besoj që zgjidhja e kësaj që nuk është ti kërkosh Edi Ramës të zbatojë rregulloren, unë besoj që duhet të shkojnë në zemrën e problemit. Për mua fakti është kriza, pra është ulur këmbë kryq në opozitë, kemi disa opozita dhe kjo çështje duhet zgjidhur dhe kjo zgjidhet jashtë parlamentit. Pra unë vazhdoj të qëndroj desi, e kam thënë edhe më herë në studion tuaj, që kjo çështje zgjidhet jashtë parlamentit. Nuk zgjidhet në dyert e parlamentit, sigurisht mund bllokohet votoria, mund të bëhen protesta. Kjo është një krizë, po themi ekstra parlamentare dhe kërkon zgjidhje ekstra parlamentare. Pra, ekstra institucionale. Ai ose ata që ndjehen vetë në opozitë, duhet të shkojnë në popull, që në zgjidhjet e ardhshme të tregojnë që janë shumicë. Pra, pavarësisht se Edi Rama mund të bindet me një person të ardhshëm, ka një paradoks. Erli, ti thua një zgjidhje ekstra institucionale për të rikthyer në zgjidhje që në zgjidhje që janë institucionale, po nuk ka sens kjo. Jo, ka sens. Tani, do ta bësh ti një institucionale. Një opozitë, shiko, institucionet e këtij vendi njohin prokuretar Partisë Demokratike, Lulzim Bash. Për shembull, KQZ-ja. Institucionet apo institucionet e shtetit ka. Po, ka hajtë shajm tash. Jo, jo, nuk e shajm, të them emrin. Mirë, pra, dakord, po vetëm ti vendosim një emër, se ka një gjë në debatin. Kontrolluara nga ai.